Propaganda e luftës është një armë e frikshme kundër armikut dhe një mjet i domosdoshëm për të nxitur përpjekjet e luftës kombëtare me thirrje për të bërë sakrificat e nevojshme dhe për të kontribuar me forcë fizike, mendje dhe para për zhvillimin e suksesshëm të luftës. Në vende demokratike, me qeveri të zgjedhura dhe të përgjegjshme para qytetarëve, e gjithë popullata, me dhe pa uniforma, duhet të informohet për ecurinë e luftës. Rrjedha e lirë e informatave shërben për të forcuar kombin, për të pranuar me guxim humbjet dhe për sakrifikim të bashkëpunohet në çdo mënyrë të mundshme në synimin kombëtar përfitore. Propaganda ushtarake synon edhe demoralizimin dhe dekurajimin e armikut për të thyer moralin dhe vullnetin e tij për të luftuar.